Mirë dita. Kush jeni ju? Na jena misionare. Na kanë thënë se kjo kishë braktisun, ashtë tashmë i disi ynë. Kush e tha këtë? E veja e ishu thejsi tu i Enver Hoxha dhe presidenti. Ata po dun t'ju dhurojnë shtëpitë e tyne. Po për këtë, ka dhe një dekret zyrtar. Nuk du me ditë për dekrete zyrtare jo zyrtare. Kjo është shtëpi e Zotit. Dhe nuk lejoj kërken me e përdos. Ju lutem shumë dilni jashtë. Duket se po bani gabim të ranë, zotni. Atëherë ma e men mirë se qa po të them. Unë nuk lëviz për këtu. Edhe si kur zvarë në tërhek. Lutem shumë ikni. Let's go. Zonjë. Jak, mos ma luj qeskun, se me t'pas Simoni ma t'krab në dorë, pasha zotin ka me t'i kuqbë. Po, nan!
Po, Jaku Japraku, ku është? Apo tu I bagati në I rreng të ri? Oh. Bastoni po më thot se Jaku është më sheh mas njare. Ej, mërë baston rena sak. Ta shpot edhe lumë në I ditë. E si mundet Jaku me më shef mas një kokrare? Vetëm po të jetë kokra e arë se madhe sa Jaku. Qesk? Sa herë të kam thanë me nëu para se me qitë fjallë për gojet? Mere strajcën edhe qojën ana lullis. Veç Marina qëtë prej gojë këj vogli. Nuk janë Marina, Simon. Janë fantasi fëmish. Bastoni kur tha që me qa vjen masarës. Ja, thonë si ke bastoni është I vjetër sa vetë bota. Asa të doja të preke herë. E theu. Ashtë I shendë. Baft mirë atë pali. Faleminderit me nëna Lule. E të rrejnë djemë për Simoni. Faleminderit. Simon, si thu? Ata marrë në kolegj qesën. Pa është I vogël, më padre. Është I papjekur. Qesën e ketë zjut. Tha I duhet me hy shkollë. Bota po ecën me rritë pas shpejta. E po mos jesh I shkollum, nuk shkon do të përpara. Çka me thanë, padre? Unë e ti se ti më fletë si vllapa. Unë duket hala I vogël. A ke gabim, Simon? A ish më I pjegun se moshatarët e ti. Për këtë siguroj. Ja, pse nuk them të njëjtën gjë për Jakun? Jak! Nimoj vllajën e vogël. Po, bab. Çka me thanë, padre? Ti e di unë kur s'ta kam ba fjallën dysh. Ti din më mirë këto punë.
Njeriu është udhëtar në këtë jetë. E nuk mundet me ditë kur është funi. Po ajo që mundet me ditë është se e fal jetën për të shpëtu një tjetër. Bota me siguri ka më bë më e mirë. Shpirti i tij u pret në paqe. Kol, kam për një mysafir. Qeske ka emrin. Qesk? Francesc, po ti pas ka emrin e shenjti ton? Hajt. Është vllai i Jakut. Ja prakut. Po ti mirë se na erdhe, Qesk. Ti ke djalë Flori. Do të shkollohet këtu, Kol. Qesk, përshnetu me Jakun, se ashtu e prit Nana Lule. Jak, mos u vëno rrugës, edhe banjo kra Nana Lule, se tash je buri shpisë. Mos u mërzit, do të takoj, mos arro pas tu. A e di që bastuni ishte I vetmi sen që shpëtoj kur doj për manastir? E kanë gjetë mrena në hi, mrekulli. Dikush e mori dhe e hubi në një pus bash, dhe pusi u mush plot me ujë, duke e marrë me vete deri në lumë. E pse? Nuk e di, kështu thonë. Sara ka emrin, është e bia e zonjës Josefina Kolombo. E di. Po, e din ti e din. Po që zonja Josefin ka ardhur nga Italia dhe Sarën e ka marrë mjetimore. Po këta e din? Mjetimore? E she pra që nuk e din? Ashtu si uji është I domosdoshëm për fidanin, ashtu është dhe besimi për njeriu. Dhe
Nuk jena në e vizatimit, Qesk. Djem, sot marum. Jepini diçka për një rast. Sara, amore mio. Kur do marroj kjo luftë, Qesk?
Shkoj janë këto shpërthime? Gjermanët po tërhiqen. Edhe po edhe në erë urat. Këtë do të thotë se po fillu prej sodit jena vend komunist. Visarin arkivor të përfshi edhe grupet e ditarve, do të me imshe. Së shpejti, me siguri do të fillojnë kontrolet për Florin. Ashtë punë e parë që bëjnë komunistët kur marrin pushtetin. Po si e mërë? A e buri fort? Qes. Po ai shoku yt ashtë? O, morë! Kushta me u fut këtu? Dile prit për jashtë. Si urdhon shoku komandant? Ka si fut unë ky pisë. Kur ishi malë zuni more në e njëti tanëve, e qysh atëri thojnë morri. Po ti ku je vrak kështu, a? Kam ra nga shkalla. Unë 2 vite në luftë e jam si kokra mos, ti pa luftua si ditë këqyre si e ka të ndisë. Ulli, marë, ulli. Sara? Sa ko kam pa e pa, Sara në zojnë e Zefin. Organizoj një piknik. Veç se do vi vesh në ushtarak. E ke parasysh, në kryet detyrës. E di. Po. E din ti, e din. Jak. Ka ke shku me e taku në Ana Lulen. Jo. Po mirë, Qesk. Këtu ke vendos me e kalu jetën. Ky vend më duket si burg. Sot në kuven erdhi Jaku. Jaku ja për ako. E kish marrë malli për mu, për Sarën, për zonjën Josefin. Kishte dëshirë me organizu një piknik nesër. Së di si t'ja baj. E pse? Se si mu duk. Si njëri tjetër. Unë menoj
Mendoj se duhet shkosh. E kam dhe të vështirë me ecë prej kamës. Unë nesër do të punoj tanë ditën këtu në arkiv. Bastuni nuk më duhet. Mon është me e marti. Se mendoj dot. Atë pali pa baston? Mere, Qesk, mere. Edhe mos ja prish jakut. Një vllake. Ky bastun është kriju me jarë nim ati që ka ma shumë nevojë për te. Po mirë, nga ta dim ne se kush ka ma shumë nevojë për te, unë apo ju? Po... Le ta vendos bastoni. Preke dhe ti. Do të numërojmë deri në 3, edhe do e lëshojmë. Ai kamera në krahun e atij që ka më shumë nevojë për te. 1, 2, 3. Hajde gëzuar. Jo, jak! A e mani men kur ishi fëmi. Besonim se ky bastun ishte i shejt. Çfarë marrinash, a? A e mani men? Atë pali t'u jesë rrugica para kish. Jak, mos e te pra. Mos më thoni që besoni akoma në legjenda, zë Josefin, a? Patër pali ja ka lënë në mirëbesim Qeskut. Non devi giocare con il bastone. A, juve ju ka me të sahatit e atë pali. A nuk e shifni që është një shkop, si gjithë shkopat e tjerë. E një të marra si? Po si mundet për njeri ju me besu një cop druni, a? Nim? Nim? S'po lëshoj dot! Nim! Po më djek dorën! Lëshoje, Jak! Po më djek dorën! Ma sei pazzo! O, ju jeni krejt, ma! Mund t'ju përndjekin. Mund t'ju tetërojnë me mohu nanë e babë. Mund t'ju torturojnë, po shtnojnë, tremin. Dhe këto gjana, disa prej tyne do t'i bajnë se janë vetë të tremun. Mos i gjykoni, por mundoni mos mera kur në gabimin e tyne. Pasi brenda njeriut, enden bashkë e mira dhe e keqja. Dhe herë nxjerr kryet njena, e herë tjetra. Por njeriu do të mundohet me tanë forcën e shpirtit, tanë jetën e vetë, me mposht keqen. Një re e zezë, po qëndron mbi kokat tona. Zezë për qëndron mbi kokat tona. Dhe jo kam nërmen në usbras mina.
Na s'kena qa me ba. Veç me i sprovu këto të këqia. Familja Colombo, kemi një shkresë për ju. O mori! Është një shkresë për ju. Kemi informata që kjo familje është italiane. Qa po nëthë? Po krym të formalitete. Nuk qa kur flasë, në të të marrë qafë. Ku po i qojnë? Nuk ka për të gjithë gjë. Vërse shpia sarë s'ka me bëhe klasike. Nuk të besoj, nuk besoj të të dua. Se kollaj që nuk do nanë. Sara! Ti këton se unë nuk e duke në lule. Këta e din që jena familje besimtare dhe nuk e ka pësut një këtë punë. E tu narën për shumë se veti. E një zote ti sa më ka barë mali, po kështu janë punë të partisë. Do përpishim të animoj familjen e Sarës. Qesk, e di që e ke pitë dopt. Po më ligjove mu, çdo gjë do të shkoj mirë. Më lihmo, të të lihmoj. Atë pali, jam kurios me ditë. Si t'ka randor kë baston? Emër birë. Po di me të thanë, tamam, e kam gjetu në këtë, e më ka gjetë këmu. E si me e kuptu unë këtë? Kam kënë të kalu lumin. Në atë kohë kisha nisë me u lodhë shpejt. E mora si një dhërat për vetë Zotit. Qka po menon? Kujtoj, kur ishim të vegjël, atë ditë që Sara kishte dek e ju e njallët. Sara nuk është në gjallë atë ditë. Po ajo kishte dek? Ja, nuk ishte dek. Në miksi e jo simptom, quhet morte apparente. I ndodh dikujt që pëson goditjet fort fizike apo emocionale. Sara atë natë thjesht u zgju.
Për sa i përket bastonit, te kunaza unë vuna re allin e frymës, sa do pak që lëshon dhe una e saj. Po njerëzit, pse I nxorët nga dhoma? E që të mos treme I Sara kur të përmeni. Po si e përmenët? Një luta Zotit. E prita për një mrekulli që të noste. Qa bëhet unë kish në pikmjesin? Apo I tash bëhen punë të mrapshta? Po ju me që s'doni me ngell mrapa në kësi punë që keni nisë që me Nadia. Quaj me tjertë. Thjesht, të merret në pyetje. Kam urdhër që duke fillu nga sot, ky kuvend kthehet në burg. Pra, jam I burgos. Në I farë mënyrët. Mos u shqetëso. Do gjej diçka. Si mundet me të pasun ty edhe armike dhe vlla? Hajt. Mjaf me ditë me manovru. Me akqyre morrin. Merreni çojini atje. Dje ishte kërkushi. Sot e kanë graduar më nalt. Priti tu. Qesk, por. Aqa kol? Po, besoj, ja I jam. Sa kokë e aty mrena? Sti, tash sa javës si I pys më thonë pushotin se I e mirë. Pushoti se je mirë aty. Ja brenda ti. Fol. Si jashtë puna? Ku I ke fshet dosjet? Nuk I kam. Kujt e ke dhënë? Ndoshta nuk më në men. Është plak, nuk e di. Fol, Qesk. Ku e ke lënë bastonin? Ku e ke lënë? Në ndyshek. Ti beson akoma që ai shkop është I
shej. Këtë bindje ke pas ti dikur. Qesk, ishin fëmijë dhe besonin mrekullina. Sot është krejt ndryshe. Ashtë mëkat ajo që ke pa me atë palin. Cili mëkat më difton ti, ha? Po mashtrimet që i ka ba popullit kleri. Hajtë pra, shkundu dhe jam vedi. Ashtë kot tjetër e zdon me ditë ma kërkush për të shetit e tu. Së shpejti, i tanë Ruzull i ka mu ba komunist. Marifeti që i banë sot partis, jo i kam, jo si kam në dosjet të nohat. Mos do me përfundu dhe ti më burg si gjithë tjertë. Unë nuk du, por... Nuk ka por, Qesk. Mos më vend pozit vështirë, se mani nuk tisi me të mollu. Kokëforcia nuk qënë që kun t'i vertëse në burg. Ti menon se po t'i shërbeshin ta njerëzit partisë, nuk do kishte ma burgje? Si mundet me kënë ta njerëzit me i menje? Atëherë si mundet me u bat ta në bota komuniste? Me diktaturën e proletariatit. Unë di që diktatura është sunimi i një individi mbi krejt popullin. Kjo e jona është një lloj e re e diktaturët, cilën Stalin baba po e zbaton me sukses të plot. Pra, Stalin baba? Mbështetur nga pjesa më e madhe e popullit sovjetik, kuptohet vetë. Usta! Kuptohet vetë. Edhe një. Jak. Ku e kanë qu familjen e Sars? Nuk e di. Është shpallën familje reakcionare. Mos u bëj merak. Të kam premtu që do munohen t'i nimoj. Faleminderit. Qesk. Ti e din që partia i ka shpallë luftën alfabetizmit. Ku do në krejt venin, do hapen kurse vullnetare për më mësu shkrim e kënim. Hajti që ka menu. Ti do t'i është mësu si parë vullnetar. Do mësosh morën. Partia ka me sytë mirë, edhe puna jote ka për mirë hanë sy e saj. Ustad, veni. Sot do të bëjmë një provim. Në këtë paragraf do të najmë fjallet në rrokje. Dje. Në. Për. Pje. Kje. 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 E. Si. Për. Për. Tu. A. Ra. Ti. Sur. Sur. Jashtë. A. Të. Dhe. Ut. To. Në. U. Ekzekutuan. Me. Vdekje. Armiqtë. E. Po.
Hippolyte, Josefina, Colombo. dhe Sara Colombo. Këndër nuk kanë si.
Ju aty. Pa fjalë. Zot, sa është e mund, largoje për me këtë sprovë. Bastonin shehe në shkumë, toksin ma e ndorë. Mos ki frikë. Jam unë. Mos me i diftu nasë që kam qenë për të kokardiani hytë. Partia ka vendos me ju liru, pas ju tritë s'keni bani krim. Por, duhet bani kujdes. E ta mani vathën vesh që vigilenca e partis do t'ju ndjek në çdo hap tjetës. Pasi të keni lënë adresa se ku do strehoni, mundi mu largu. Qova? Jo, nën. Por isha shokat. Më kish marrë malli për afshin e zjarrit. Du me shku në qytet. Me ble do desha për ty. Synit të këtyne nuk i shkon për 7 zhguni fratit. Shkunin nuk e kanë në lup. Nuk e kanë në lup. Këtë punë e ka marrë drejshit pas nëna. Këtë error që ka shpërthy të regon se ajo ditë nuk ashtë e largët. Si erdhë kjo kohë kështu. Me u ba vllau kundër vllaut. I ka marrë vesh tana qa po nodhë aty në kuven. A, turpi mal. Pasha zotin po t'ishte Simoni gjallë. Qumit për me pështu jetin ati vocrakut, me durët e veta, kish me myt jaku në atë lup. Qysh kur arrestu në të palin. Bastonin e ka majtun.
I shkreti atë palë. Legjenda thot se ky bastun është gjetë njeni në një manastiri të djegun. Një ditë, dikush e hodhi një pus bosh. E nga pusi doli ujë duke marrë bastunin me vete deri në lumë. Mrekulli e vërtet. Po legjendën se si është kriju ky bastun a e din? Jo, Dikur, një morg plak, po shkote përmes një pylli. E ishte lodhë. Kërkon në përpyll për një dru taman. Por si e ka njeri, ky po m'duket ma i drejt, ky po m'duket ma i fort. Arriti e zgjodhi 3 shkopa. U lodh, e ra me fjetë. Natën i gjon një gjrulldi. Po grindeshin shkopat. Pse po grindeni? I pyet morgu. Foli shkopi parë. Se i cili prej nesh don me të shërby ty, o njeri mirë. Por unë menoj se ma i miri për këtë pun jam unë, masi unë jam ma i forti. Hidhet shkopi dytë. Qa po duhet forca, kur mungon drejtësia? Më merë mu, o njeri i Zotit, se unë jam ma i drejti. Prit morgu se po flet shkopi tretë. A i heq. Po ti pse nuk flet? E pyet morgu. Shkopi tretë nuk foli. Veç për kuli kryt, në shenjë e rimi. Morgu, vuni dorën e ti mbi kryt e përkullun atë shkopit. O mbështet mi te, e vedi, jo ndje i letë si pupull. Ti e bastuni jam, i tha. E kështu, të dy vazhdu në rrugën. Thonë se uj nuk e kalbë. E zjarri nuk e djeg këtë baston. Urdinoni mrena! Kemi ardhur për të marrë Francesku i varën. E për qa e doni? Do ta marrim me vete, poshtë në qytet. E pse me kaq ngut? Ashtu kemi diçka për të sjaru. Nan, kot me i kundërshtu këta. Veç bastunin e atë palit me marrojt si sytë e palit. Hajde. Besoj
anë arsye pse të kam thirrë. Për një skerim, më tha. Në fakt, dje harrova u bë një formalitet i vogël, nga dëshira për mirë liru sa më shpejt. Shikjo, ne nuk i përkasim botës vjetër. Jena tri e do të me dhanë kontributin tonë për ndërtimin e botës re. Ti do t'jesh firmtari i parë i kësaj kthese të madhe. Ne të rinjt Franciskan deklarojmë me vullnetin ton të plot se do të kontribuojmë për të mirën e atë dheu ton të lirë, për emancipimin e shoqërisë, për shtukjen e analfabetizmit, duke u ndjerë kështu pjesëtar aktiv të rinisë që gëzon të mirat e socializmit. Këto firma janë të rreme. Unë nuk firmos. Nëse nuk e firmos këtë shkresë, hakmarrja e popullit ka përmera me ty. Kleri është shpall prej vetë popullit si armiku kryesor i revolucionit. Dhe partia gjykon se me i dalë kundër popullit, tanë me thanë, me meritu dënimin ekstrem. Nëse populli menon që unë meritoj pushkatimin, atëherë shullet jetë. Pa a thot jetë e vërtet që populli e donë këtë. Sigurisht që është e vërtet. Se që kujton ti? Se po tallemi në këtu? Ne kena luftu në malë kur Kleri që ty t'ka hudh tru të gomarit as që do të me ja ditë për popullin. Ç'ke për na thonë? Unë mendoj se lufta nuk bëhet vetëm me pushk në mal. Po pse? Ku mendon ti se bëhet lufta? Edhe në shpirt. Qa të treqin kanë që u lurasin këshu. Nuk bëhet e tu e si janë koridor. Shko shiko që bëhet. Si u dhron, shoku komandant. Gjesk, e kupton që po na futi gjallën dhe firmon se këtë mut letrat haj drejshtaj. Nuk bëhet shaka me këta spionë. Këto s'po mërmesh i pari tytin. Përfitosa jam unë këtë karike se manej. Këto në venin ti mundet me ulla e masterit. Ha, Gjesk. E vendose? Do bashkëpunosh me partinë. Mos u mërzit, do vi të takoj, mos harro pas to. Jo.
bëhet këtu? Po e pushkatojmë shoku sekretar. Po prokurori dhe mjeku ku janë? Është me urdhër special. Nga kush? Nga shoku Jak. Ma jep urdhrin. Prapso. Prapso! Që shkrejerin që e bërë? Ta s'ka vdeku ti, ma? A gjatë kohë. Futu branda të Francesc Ujvara. I biri Simonit. Simon Ujvarës. Ja, bra. Jeta. Të kujtohet e djali që po mbytej. Jetën e të cilit e shpëtoi baba yt, duke sakrifikuar të vetën. Ai djali jam unë. Po, Gjesk, po. Pikërisht unë. Që jam këtu për të shpëtuar jetën tënde. Në fakt, thellë, nuk është se ke bërë ndonjë gjë kush e di se çfarë. Prandaj bisedova me shokët e partisë. Dhe duke filluar që nga ky moment, je i lirë. Por fakti që mund të mos pranosh të bashkëpunosh në emër të Theut për të tjerët, do të përbënte faj. Kaq duhet ta kuptosh. Çështja është o me ne, o kundra nesh. Por të jesh kundra nesh, do të thotë të jesh kundra popullit. Më kupton, Gjesk? Nuk mund të jesh më anë e tyre. Pushtetin këtu do ta ketë populli. Ne luftuam për këtë ditë. Kurse ju po e fitoni qyll. Edhe kjo vetëm në saj të politikës së mençur të udhëheqjes. Unë nuk dëshoj në mençunin e udhëheqjes, po në mençunin teme. Një i ri, i mençur, nuk mund të jetojë në një botë të mbyllur. Mos e kthe kokën prapa nga e kaluara, por të shikosh përpara nga e ardhmja e ndritur. Le të jetë kjo ditë fillimi i lirisë tënde. Ti je i shkolluar. Dhe partia ka nevojë për njerëz si ty, që intelektin e tyre ta vënë në shërbim të saj. Ma merr mendja se edhe babai juaj, po të ishte gjallë, do të ishte krenar, do të shikonte të radhitur edhe ty në skalionet e rinisë komuniste, në luftë të pandërprer me të shkuarën.
Krenar? Pse është baba yt krenar për ty? Do me thënë, jo. Unë jam këtu vetëm e vetëm për të të shpëtuar ty. Edhe ti m'ash problem kështu. Qesku e ka të vështirë, jak? Ashtë ti indoktrinuar me një bot kuptim dritë shkurtër. Ti e di që vllai yt nuk e ka pasur mundësinë të shikoj për te mureve të kuvendit. Duhet ta ndihmojmë të dal nga kjo gjendje, nga kjo pavendosmëri. Vendimi për ta çuar në ekzekutim nuk ishte i matur. Partia nuk na mëson kështu. Kleri, basi vrau e preu mbar njerëzimin, do që të gjallë edhe shkencëtar përparimtar si Galileo Galilei dhe Giordano Bruno. Galileo Galilei nuk është djeg. Nuk është djegur? Nuk e kanë djegur? Si ka mundësi? Ja një sekund. Ivan, Unë s'kam lidhja as me kryqëzatat e as me inkvizicionin. Filozofia jonë është fe dhe atë, paqe dhe dashuni. të duash armikun. Ju do të na shisni ne filozofi? Por ne filozofinë e bëm atje në mal, dhe prandaj jemi sot këtu duke u ngrohur, ndërsa ju duke u dridhur e duke u pushkatuar rrugëve. A nuk është kjo e gjithë filozofia e botës? A thot jetë kjo e tana? Faleminderit, Orbir.
Bali. Atë Bal. Atë Bali. Lutu se do ngjallet. Cesk. Urdhri me të pushkatu se kam dhanu. E di, jak. Këta janë kriminele. Janë po fashista se fashista. E më nazista se nazista. Që putesh mu me marrë me këta hora. E kuptoj me vrarë miku luft. Po me vra flau, si që kanë njës këta. Më kanë hedhi i syve, Cesk. Më bon me më hunanë. Sa më ka marrë mali për te. Në fillim kisha shpresa e menoja ndrysh. Po jo këshu. Çdo ditë që kalon, keqem keq. Në shikosit kanë ra. E unë s'po ti më që me pa për ty. Du t'jem edhe i herë fëmi, Cesk. Sa mirë ishte atë. Sara. Soja Josefin. Aq kolla. Pa atë Bali.
Vuni atë palit është i shejt. Ti besoj e dikur. Pastaj nuk besove ma. E tash po beson prapë. S'po e duroj do të ma të meri ku jena shytë. Tu t'jem edhe herë fëmi Gjesk. Unë mune me të nimo, por edhe ti munesh me më nimo. Bastunin e atë palit e kam lanë ke shpia, por më duhet me e hedhë në lumë. Kam amanet për i ti. Gjak Bara, Gjeski Bara, në emër të popullit, jeni të arrestuar. Partia do të godas pa hezitim. Cilin do që do dalë kundër vijes së lavdishme të marksizëm-leninizmit. Mori. Deri t'jesht e kërkushi, Mare Gjesk. Kjo s'do ma thamë se sot është pa dikush, Marjak. Mykura, kërkoj të prishin perspektivën e vendit tonë. Kush ken në drast të kalbur, le të kalbet në burg. Të narroj partia, poshtë tratarët, armiqt e popullit. Lavdi e përjeshme, marksizëm-leninizmit. Mori. Po, a i është. Burkusën edhe të vetës. I për unë të dy bashkë më ramë. Më tha një shok, pashta një djalka me kryq. Këtu varë. Po mirë, qa mene ti? Pa ndërë tha merë dhe i zorë, se do zjesha me te. Se kuptoj, për pse të vi zorë dhe pse do zjesh? Do zjesh, do të thot, unë do t'ja urdhër hiqe, që në briqeni. Jo më shok, s'do e maj kryqin e. O dhe edhe në qose do të mbaj, kupton do jetë si delen mes drive apo dhinë mes deleve. Si e do ti? Dhijen mes vende. Po mirë,
mund thot në kush, po neve bëm një ligj me anën e cilit nuk e konsiderojmë krim çështjen e besimit fetar. Edhe në mbledhjen e frontit tham, kupton që feja është një çështje ndërgjegje e njeriu të tjerë etj. Po kjo nuk do të thotë se ne heqim dorë nga propaganda antifetare. Shkopi i tretë nuk foli, veç për kuli kryt në shenjë e rimi. Morgu vuni dorën e tij mbi kryt e përkulun atë shkopit. E vedi ju ndje i lehtë si pupull. Ti e bastuni jam, i tha. E kështu, të dy vazhdonë rrugën. Brenda njeriut, enden bashkë e mira dhe e keqja. Dhe herë nxjerr kryet njëna, dhe herë tjetrën. Thonë se ke bastun është i vjetër sa vetë bota. Është i shenjtë. A nuk e shihni që është një shkop, si gjithë shkopat e tjerë? Por njeriu do të mundohet me tanë forcën e shpirtit, tanë jetën e vetë, me mposhtë keqen. Zotni, a munini me uqu? Jam prift. Hizë prist. Prist. A mund të shoh? Po si jo, padre? Si u ka randorë kë baston? Ka kënë pak e çuditshme. E kam gjetë në Bregdetit në Itali. Gjithmonë kam pas nevojë për një baston, për me ecë me te. Ju e dini se për na gratë, ashtë turp me ecë me baston. Po kur pash këtë shkop, atje në Bregdetit, më duk si dhurat prej Zotit. Dhe e mora. Atë pali, susi im, ka pas një baston si ky. Po vitin më parë. Një ditë më tha, kur të des, mos me mashti në dorë, po me hedhë lumë aty ku unë e kam gjetë. Rryma ka me e quke dikush që ka për të pas nevojë për te. Premtoj. Pas ka kënë njëri urt fart. Bodhi urt. Po ti si mund e me ikë për këtu e me shku në Itali? Nuk e di. Po si nuk e di? Nuk e maj men. Kur kam qenë e re,
Kam pësu një aksident e tash vuj nga humja kujtesës. Kam gjetë në breg detit në Itali, njësoj si kam gjetë unë këtë baston. Për një periudhë gjatë kohë, kam nejtë në Klapi. Ma vonë, më kanë marrë motrat misionare. Thonë se jam e vetmja e shpëtume nga arratisja e një familje me origjinë italiane nga Shqipëria. Sorry. Keni bajua? Kush është kjo vajza? Në shoqja jeme e fëminis. Sa bukur dhe ishte, të kisha dhe unë një kujtim si ky, nga mosha jeme e rinis. A jeni mirë, padre? Emrim është Cesk. Ndjes për shqetësimi, padre. Po me një këtë veshje, vetëm si prift që nuk duken. Se që me bo. Pa, ma kjo kish e pas ka një zot. Faleminderit se u kujdeset për mu. Që ke atë fjalë mër, padre Cesko. Miru pafshim atëherë. Miru pafshim, Sara. I did not say my name to the priest. Do you remember me mentioning it in the conversation with him? I did not understand a single word of what was said there. A kjo menja ime shkret. Shiko që gjeva, pasu. Ja, ishte inja. Cesk. Bastoni.